Përshëndetje miq, mirë se u kthyer në kanalin tim. Atëherë sot vendosa të bëj një video tjetër për investments plan ose InvestBox e cila e ofron crypto exchange Yobit.net dhe vendosa ta bëj këtë video sepse tashmë janë shtuar edhe dy kontrata të reja, të cilat ka kohë që kanë munguar tashmë dhe janë kontratat për Etherum ose për Doge, ose le të themi planet e investimit, jo kontratat. Dhe duke qenë se unë vendosa që të reinvestoj Etherum që unë kam dhe Dogecoin që kisha, sepse nuk i tërhoqa nga crypto exchange në momentin kur u mbyllën këto kontrata, atëherë vendosa që ta ndaj këtë gjë me ju dhe t'ju tregoj përsëri se si mund të investoni edhe ju nëse doni të bëni diçka të tillë. Dhe normalisht gjë e parë që duhet bëni për gjithë ato që nuk kanë account në Yobit.net, Yobit.net është një crypto exchange si gjithë të tjerat, kështu që mund të regjistroheni në të njëjtën mënyrë siç regjistroheni dhe siç keni account në crypto exchange-et e tjera. Normalisht që gjeni edhe linkun referral në përshkrimin e videos, kështu që nëse regjistroheni me linkun tim dhe vendosni që të investoni ose që të bëni trade në këtë crypto exchange, vetëm në atë moment unë mund të marr diçka. Nëse vetëm thjesht regjistroheni, atëherë normalisht edhe unë nuk fitoj gjë, por gjithsesi nuk ka rëndësi, mund të hapni accountin si të dëshironi ju. Dhe edhe një arsye tjetër pse vendosa t'ju them është sepse po më pyesin shpesh se çfarë të bëjmë, duke qenë se çmimi është rritur, çfarë të bëjmë, a të blejmë mining rig, a të bëjmë trade, a të bëjmë këtë e ndej. Domethënë më pyesin se si të investojmë. Unë duke qenë se nuk bëj trade, duke qenë se nuk bëj më mining, sepse i kam shitur pajisjet e mia që kisha për mining, u bën gati 3 muaj tashmë dhe vetëm kjo është mënyra që kam unë aktualisht si të ardhur mujore, sepse fatkeqësisht edhe nga YouTube-i nuk po fitoj asgjë, kështu që vetëm këtë kam si mënyrë të vetme dhe po ja them këtë sepse unë kam ngelur vetëm me këtë mënyrë, por nëse ju keni pajisje mining, nëse ju jeni në gjendje që të bëni trading ose gjëra të tjera mund i bëni, por unë aktualisht vetëm këtë mënyrë përdor për të ardhur, le të themi, fikse ditore ose mujore me kriptot që unë kam. Dhe duhet keni parasysh që është diçka e rrezikshme sepse fillimisht fitimi nuk është shumë i lartë. Pastaj nëse kërkoni në internet, Yobit ka goxha review negative dhe në përgjithësi review negative ose mendime negative për këtë crypto exchange janë sepse ju ka ndodhur disa personave që të transferojnë monedhat e tyre dhe nuk kanë mundur që t'i tërheqin ato mbrapsht. Dhe një problem tjetër është se nëse ju humbisni kodin tuaj, është pothuajse e pamundur që ju ta rimeni përsëri kodin që të fitoni aksesin në accountin tuaj të Yobit. Por gjithsesi unë prap po e bëj këtë video edhe për t'ju treguar që mua nuk më ka ndodhur asnjëra nga ato gjëra negative që përmenden në internet. Kam transferuar monedha, i kam tërhequr prap në walletin tim personal, i kam sjell përsëri, i kam investuar, i kam mbyllur investimet në çfarëdo lloj momenti dhe nuk kam patur asnjëherë probleme me këtë crypto exchange, të paktën deri në këto momente. Normalisht që nuk mund të garantoj për Yobit.net, por doja t'ju tregoja që unë deri në këto momente nuk kam patur asnjë problem dhe normalisht shpresoj që të mos kem asnjë problem, sepse në 100% siguri nuk kemi, sidomos me crypto exchange-et, pasi ne dim që një crypto exchange mund të hakohet. Ka ndodhur edhe në crypto exchange-et më të rëndësishme në botë, siç është Binance, që ndodhi jo shumë kohë më parë një hack shumë e fuqishëm, por gjithsesi të gjithë userat janë kompensuar dhe do kompensohen për çdo hakim që bëhet paktën në crypto exchange-et e rëndësishme. Kështu që për këtë nuk e di çfarë them, apo rrezikoj, patjetër që po rrezikoj, sepse fundja ne e dim që nëse i çojmë kriptomonedhat tona në një crypto exchange, ne teorikisht dhe praktikisht mund të themi nuk i posedojmë ato monedha, sepse nuk i kemi private keys të monedhave tona, ato i posedon crypto exchange, kështu që teorikisht por edhe praktikisht ato monedha në momentin që ne i transferojmë në një crypto exchange çfarëdo lloj, jo vetëm Yobit, nuk konsiderohen më tonat përderisa ne nuk posedojmë private keys. Kështu që rreziku është në çfarëdo lloj momenti. Gjithsesi, mua deri në këto momente nuk më ka ndodhur asgjë. Normalisht gjëja kryesore që duhet keni parasysh është me siguri në accountit tuaj, mundoni që të verifikojeni në nivelin maksimum, patjetër që aktivizoni Google Authenticator, Email Authenticator, çfarëdo lloj sigurie që mund të ofrojë një faqe, aktivizojeni të gjitha, ruajeni këto kode dhe këto mënyra sigurie, le të themi, në një vend të sigurt, sepse na ofrohen disa kode dhe disa QR codes
që duhet t'i ruajmë nëse humbasim passwordin ose nëse na prishet telefoni ose nëse humbasim emailin etj në mënyrë që të jemi në gjendje që të rifitojmë aksesin në accountin tonë. Kështu që nëse jeni të kujdesshëm me sigurinë e accountit tuaj, unë nuk besoj që do ju ndodh gjë. Gjithsesi, në fundit secili merr përsipër përgjegjësitë e veta për investimin që do bëj, unë po bëj këtë gjë në Yobit.net. Dhe pasi të keni hapur accountin, ajo çfarë duhet bëni normalisht është të shkoni tek InvestBox dhe këtu do gjeni të gjithë kontratat me anë të cilave ju mund të bëni invest. Përsëri e kam thënë edhe në videot e mëparshme dhe do vazhdoj ta them, nuk ju këshilloj që të investoni në këto monedha që nuk njihen ose shitcoin sepse do humbisni. Unë e kam provuar me 2 monedha të tilla dhe fitimi është shumë i mirë, por duke qenë se janë shitcoins, vlera e tyre është gjithmonë në rënje dhe në fundit nuk do fitoni asgjë kur të mbyllni kontratën. Do jetë shumë e vështirë që të përfitoni nga këto kontrata. Kështu që nuk ju këshilloj që të bëni kontrata nga këto monedha që nuk njihen. Merruni vetëm me monedhat që janë, le të themi, kryesore ose të rëndësishme në treg. Normalisht Bitcoini, Ethereumi, Dogecoini, është edhe BitTorrent këtu, kështu që edhe këtë mund ta përdorni nëse keni BitTorrent, kurse me monedhat e tjera unë nuk ju këshilloj që të merreni. Dhe atëherë kemi këtu kontratat e Bitcoinit që fitojmë 0.1% çdo ditë. Kemi një minimum, kemi një maksimum, kemi diçka për të bërë ose që janë dice games, do ta tregoj pas pak. Duhet luajmë minimumi 10 lojra dice. Duhet bëjmë 10 dice games çdo ditë, po ashtu edhe me Ethereumin një të gjë, po ashtu edhe me Dogecoin një të gjë. Duhet keni parasysh që duhet t'i kontrolloni çdo ditë, sepse shuma ose numri i lojrave dice që duhet luhet mund të ndryshojë. Për shembull për Dogein në fillim ishte 10 kur unë investova herën e parë, pastaj u bë 20, mos gaboj, pastaj vajti diku tek 30, kështu që siguroni që të bëni lojrat përkatëse çdo ditë, sepse nëse nuk i bëni këto lojra çdo ditë, atëherë nuk do merrni rewardin ditor. Dhe mënyra për të investuar normalisht është shumë e thjeshtë. Pasi të transferoni monedhat tuaja në këtë crypto exchange, shkoni tek kontrata që ju doni të aktivizoni, për shembull Ethereum, klikoni tek Ethereum dhe fusni shumën të cilën ju doni të investoni. Mos harroni që të mbani gjendje në wallet, mos investoni të gjithë shumën, sepse do ju duhet një shumë e vogël për të bërë lojrat dice games, sepse po të investoni të gjithë shumën, pastaj nuk do keni Ethereum që të luani dice games dhe kështu nuk do jeni gjendje që të merrni rewardin tuaj ditor. Kështu që do ju duhet që ta mbyllni investimin dhe pastaj ta rihapni përsëri. Për shembull, nëse keni, po themi, 2 Ethereum, atëherë bëni 2 Ethereum dhe leni këtë pjesën tjetër siç e kam lënë unë, në mënyrë që të keni gjendje për të luajtur dice games. E njëjta gjë edhe për Dogecoin, e njëjta gjë edhe për Bitcoin, është shumë e thjeshtë. Pastaj thjesht do klikoni tek butoni invest dhe do ju hapet kontrata ose investimi, plani juaj i investimit. Pastaj po të shkojmë tek investimet e mia, do shikoni që unë kam 4 kontrata aktive, Dogecoin që ja hapa dje, Ethereum dhe Bitcoin. Kam edhe një Liza që është një shitcoin të cilit më ka ngelur kod këtu, prandaj u thash jep 10% në ditë, prandaj u thash që mos u merrni me këto se janë kod, do humbisni me 99% do humbisni të gjitha parat që do investoni në këto monedha, kështu që mos u merrni me këto, merruni vetëm me kontratat me monedhat e rëndësishme, le të themi. Pastaj pasi të krijoni kontratat tuaja të investimit për monedhat që ju doni të investoni, pastaj shkoni tek dice games dhe këtu do luani minimumin e dice games që thuashtë atij që ishte 10 për secilët monedha. Tani këtu jam te Bitcoini, këtu duhet bëni shumë kujdes. E kam përmendur edhe në videon e përpara që kam bërë më përpara, më falni, dhe do vazhdoj ta përmend. Bëni shumë kujdes, sepse nëse ngatroni shumën këtu, atëherë rrezikoni që të humbisni të gjithë sasinë tuaj të monedhave, sepse kjo është thjesht gambling ose thjesht kjo është thjesht bijos dhe kjo platformë normalisht në bijos dihet që fiton gjithmonë ai që ka krijuar programin dhe ai që posedon programin për bijosin. Kështu që mos tentoni të losni këtu sepse keni të sigurt që do humbisni. Kështu që siguroni që të luani gjithmonë minimumin e lejuar dhe minimumi i lejuar për Bitcoinin është 10 satoshi. Kështu që ajo çfarë bëj unë, shkoj tek dhe fshim njëshin e para, pastaj shkojmë
tek e parafundit dhe shtojmë një nish tjetër, kështu që jam i sigurt që po luaj vetëm 10 satoshi. Që t'jeni 100% sigurt, do numëroni 1, 2, 3, 4, 5, 6 0 dhe pastaj duhet të jetë 10. Do të thënë 6 0 dhe pastaj 10. Kështu që jeni të sigurt që luani minimumin. Pastaj shtypni ose roll 52 ose roll 48 e njëjta gjë është. Të paktën 10, tham 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, po bëjmë 11 që t'jemi brënda. Pastaj do shkoni tek moneda tjetër nëse keni edhe ndonjë monedë tjetër. Unë kam për Ethereum, kështu që do luajm dhe Ethereum. Kujdes përsëri, prisni që të lodohet mirë faqa, mos u ngusni. Pastaj njëjta gjë edhe këtu, do fshim nishin, do shkojmë në fund, do shtojmë dhe nish tjetër. Mund t'i numëroni 0, 6, 0 dhe 10. Pastaj do luajmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pastaj ka ngelur edhe Dogecoin, e njëjta gjë. Tek Dogecoin duhet keni parasysh që faqa do më gjatë që të lodohet, nuk e di pse ndodh kjo gjë, është shumë e çuditshme dhe është gjithmonë e njëjta gjë, kështu që duhet prisni që faqa të lodohet mirë në mënyrë që të jeni të sigurt që po losni me monedhën e duhur dhe sasinë e duhur. Dhe një diferencë tjetër që ka Doge në krahasim me Ethereumin dhe Bitcoinit, paktën këto monedha që kam unë, që kam investuar unë, minimumi që luhet me Dogecoin është 1 Dogecoin, sepse është një monedhë e cila ka një vlerë teje të vogël, kështu që normalisht edhe vlera edhe sasia minimale është pak më e lartë, kështu që fshini gjithë numrin, shkruani nish këtu dhe pastaj do losni 10 lojra. 7, 8, 9, 10, 11. Mund të losni edhe më shumë nëse dëshironi, por mjafton që të losni minimumin në mënyrë që të merrni sasinë tuaj ditore të rewardit në investments plan që ju keni bërë. Dhe kaq, do të thënë, përfundoj. Duhet të keni parasysh që para se të përfundoj koha e investments plan, duhet t'i luani këto lojra në mënyrë që të merrni shpërblimin. Siç e shikoni, mua më ka ngelur edhe 3 orë për të marrë shpërblimin për Ethereum dhe Dogecoin, kam dhe 8 orë 24 minuta për të marrë shpërblimin në Bitcoin dhe mjafton që brenda këtyre 24 orëve para se të përfundoj ky afat të luaj 10 lojra dice games për secilën nga këto dhe kështu do jem në gjendje që të marr rewardin ditor. Nëse harroni që të bëni lojrat për rewardin ditor, mos u mërzisni, kontrata do jetë prapaktive, thjesht nuk do merrni rewardin ditor për atë ditë. Kështu që siguroni që të paktën ditën tjetër të luani lojrat në mënyrë që të merrni shpërblimin. Pastaj, nëse në çfarë do lloj momenti ju duhen monedha dhe dëshironi që t'i tërhiqni, atëherë thjesht klikoni te close dhe pastaj do kalojnë monedhat siç ishin në walletin tuaj, nga walleti pastaj do i bëni withdraw aty ku doni t'i çoni ose thjesht mund t'i tregtoni direkt në këtë crypto exchange nëse dëshironi të bëni tregti, sepse mund t'i ndroni me monedha normalisht të ndryshme, por ka edhe dollar nëse keni accountet përkatëse për të bërë tërhiqjen në dollar nga ky crypto exchange. Por për këtë duhet ta verifikoni para se ta bëni një gjë të tillë. Gjë tjetër pa përmendur, nuk besoj se harova. Atëherë kontratat besoj kuptuat si investohet. Përsëri mos investoni në shitcoins, investoni vetëm në monedhat e rëndësishme. Gjë tjetër, mund t'i mbyllni në çfarë do lloj momenti, apo duhet keni parasysh që këto kontrata mund të jenë aktive për një ditë, për një javë, për një muaj, sepse këto kontrata furnizohen nga një, siç shikoni këtu, all payments are meant for special fund, furnizohen nga një fond special, siç thuhet këtu, dhe në momentin kur ky fond special i mbaron sasia dhe nuk ka monedha për të bërë pagesa ditore, atëherë do dal no coins këtu dhe për ato ditë nuk do merrni monedha ose për aq kohë sa mos ketë gjendje në special funds. Dhe në situatë jo aktive, ajo kontratë mund të zgjas përsëri e njëjta gjë. Mund të shkojë një ditë, mund të shkojë një javë, mund të shkojë edhe një muaj, siç kanë zgjatur këtë herë në fundit paktën kontratë për Ethereum dhe Dogecoin, sepse u bë gati një muaj, ndoshta më shumë, që nuk kanë qenë aktive sepse diku nuk kanë pasur monedha gjendje për të bërë pagesa ditore. Kështu që edhe gjendja aktive e njëjta gjë, mund të zgjas një ditë, mund të zgjas një javë, mund të zgjas një muaj, varet se sa dice games luhen ose sa investim bëhet në dice games, sepse edhe sasia e luajtur atje shpërndahet si reward
si reward ditor, por ju mos luani në dice game sepse është lotari puro, kështu që ose bitjos, kështu që në bitjos nuk fitojnë asnjëherë ato që luajnë, por fitojnë ato që krijojnë lojën e bitjosit, kështu që përsëri mos luani. Dhe kaq, do të thënë, mund të jetë aktive përsëri edhe një mund të jetë aktive kontrata për një ditë, një javë, një muaj, dhe në momentin që shkon jo aktive mund zgjas përsëri një ditë, një javë, një muaj, varet se si është situata me fondin special nga cila bëhen pagesat. Por ju në momentin që është jo aktive keni dy mundësi, ose ta lini kontratën, mos e mbyllni aty dhe mos luani lojë sepse nuk humbisni gjë deri në momentin kur të bëhet aktive, dhe kur të bëhet aktive atëherë vazhdoni që të luani përsëri dice games dhe do merrni rewardin ditor, ose thjesht mund ta mbyllni kontratën dhe ta rihapni përsëri kur kontrata të bëhet aktive, gjithmonë nëse dëshironi. Tani përsëri, ka rrezik? Patjetër që ka rrezik, sepse rreziku i parë është me sigurinë, duhet bëni patjetër kujdes me sigurinë që të mos ju vidhet accounti. Dhe rreziku tjetër është ajo çfarë thuhet në internet për Yobit. Unë deri në këtë momente nuk kam patur probleme, shpresoj që të mos kem, dhe si gjithmonë, siç e them, përgjegjësia për investim është personale, secili vendos vetë se çfarë do të bëj me monedhat dhe paratë e tij. Unë po bëj këtë gjë aktualisht dhe po e tregoj edhe ju konkretisht se çfarë po bëj. Kështu që edhe ju mund vendosni se çfarë do bëni në mënyrë personale, që do thotë nuk keni pse të ndikoheni nga këto investime që bëj unë në këto lloj platforma, sidomos në një crypto exchange, pasi rreziqet janë edhe më të mëdha se wallet ona personale me anë cilave ne kemi siguri më të madhe, duke qenë se posedojmë edhe private keys, kështu që mund të rikuperojmë monedhat edhe nëse na humbet accounti në një wallet të caktuar. Nëpërmjet private keys ne mund t'i marrim ato monedha në çfarë do lloj momenti. Okej, atëherë, kjo ishte për sot, shpresoj të kem qenë qartë. Normalisht nëse keni ndonjë paqartësi, mund më bëni pyetje në komentet e videos, po ashtu mund më kontaktoni edhe në social media. Dhe kaq, do të thënë, shumë faleminderit që më ndoqët, si gjithmonë mos harroni që të bëheni subscribe nëse nuk jeni bërë akoma, po ashtu aktivizoni dhe post notification që të mos humbisni video të reja, dhe si gjithmonë dëgjohemi në videon tjetër. Ciao ciao.